Ishte keni ardhur në program, ish dashur, tani do të dëgjoni historinë e jashtëzakonshme të Zotit Timothy Kurek. Wow. Timothy Kurek, i cili bëri gjoja sikur ishte gay për një vit rresht. Po, shkretë kurestare të tip që ka bërë gjoja. Do të dëgjoni këtë, Zoti Kurek është nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është një i krishter konservativ, siç përshkruan ai veten e vet, për të cilin homoseksualet nuk ishin gjë tjetër përveç se pede. Po, pra i dhe homo, të cilët ishin të destinuar për të djegur për në fer. Kjo ishte çfarë ai kishte si qëndrim. Po mirë, kjo erdhi pasi ky e kishte provuar një vit rresht. Tani jo. Unë skuptoj diçka se për shkakun të bësh undercover. Undercover brother. Undercover brother, si për shkakun nga këtat kokainës, hajde e provon për shefe, kupton, do rish një vit, do pish kokainë aty. Si çfarë efektet ka droga tek njeriu? Bësh si keq, e kupton, ja do bësh si keq, do vrasë. E lë kokainën, e lë të gjitha vrasit, i lë të gjitha dhe shkruan një libër. Po, po se jo. Kuptoj. Tani, shisë që ka ndodhur. Domethënë, një vit përpara se ky të bënte këtë eksperiment, ky mendonte se domethënë homot ishin homo, thoshte ai kështu, dhe vetëm përdorte këto fjalët fyese. E na falni nëse dikush fyet, por mundemi t'i japim kuptim kësaj gjës. Ky i përdorte këto fjalë. Ky përdorte këto lloj konsiderantash dhe për të këta ishin barazim me këto llafe që thuhen zakonisht. Kur një shoqja e tij deklaroi se ishte lesbike, ky u trondit shumë. Thuhet të përshkrim që kam bërë para. Jo, kështë qef mirë, ishte mitësi e ngushtë. Sepse aji kishte shoqet ngushtë këtë dhe kur ajo zbuloj se ishte lesbike, këtë ajo një sekundë, sepse, po themi kodë, Afrodita është goxha vajzë sa aji. Si ka mundësi. Dhe unë e një, tani, a ka mundësi që unë të kuptoj më mirë se që apë ndodhë me këta njërës? Me drejtë, me drejtë. Atë ditë kjo vendosi, ta unë do bëjmë një vit gay. Dhe i gënjeu të tërë. Thuhet këtu, i doli mamit, do më bëri atë coming out. I tha mamit, mami. Mama, unë jam gay. Po, gjezi një shok gjoja. Që i tha, ishte real për shoku apo virtual? Jo, ishte real, por ishte një person, si mbas ti, që kishte pranuar që gjatë këti vitit të bënte edhe ai sikur ishte i dashuri i Timothy-t. E ngodhon që në mënyrë që të kishte këtë mbules. Jetoj me këtë çunin dhe u fut në një ligë bejsbolli ku ishin luanin vetëm djem ligë private, siç luajn çunat kalçeto këtu, por këta që luanin bejsboll atje ishin gjithë gay. Dhe ky kalonte kohë këta gjatë gjithë kohës. Po ky jetonte me një. Jetonte një jetë gay për një vit. Po jo që nga qefta ky. Lojra po. Ditën e parë kur dikush tha un po kaloja rrugës e po shkoja për në stërvitje, kur dikush më tha mua pede, tha më iku mendja. Për pak tha kam qar, tha nga inati, dëshpërim. Por desh ja kam bërë të fundit atij personit ta atje sepse më iku mendja, më rrshkiti megjithatë ta vura re diçka që kjo ishte e zakonshme. Ky ishte trajtimi i zakonshëm që unë u bëja dikur tjerëve dhe që tani po ma bënin mua. Nuk ishte pse habitej kur ishte vetë një person i tillë. Po ai këtë po thotë tani. Por ata po thotë ai. Mos i vendos fjalët e tij. Unë thotë ai duhet që të duhet ta provoja në kurrizin tim që ta ndjeje se sa fyese ishte që të më thrisin pede. Pede apo kam përshtypjen që jo gjithmonë duhet i provosh gjërat për të kuptuar se nuk është ashtu si mendon. Ky ka shkruar një libër i cili quhet The Cross in the Closet. Kryshi në dollap. Që të thot? Dollapi është shpreja që përdoret për njerëzit që janë në sekret gay. Do më thonë thot që janë në dollap. Janë të fshehur. Kanë dalë nga dollapi, sepse mbajnë sekret. Ky ka kryqin në dollap, sepse ky ishte undercover brother. E kupton? Nuk ishte... Do si do. Ose, kam unë një teori, që ky ishte gay. Dhe... Doli, e provoj një vit. E pa që si ishte gjë këtë. E me thamë për akot. Era shkoj një libër për ata. Është teori edhe kjo. Mund të jetë kjo, se tani të gënjesh mamin. Të gënjesh shokun. Gënjesh prindrin. Të bësh një vit, një jetë ndryshe. Po, të shkosh të regjistrohesh tek liga e bejsbollit private. E. Kjo tani vetëm për të shkruar një libër mua më duket pak absurde. Nuk e di. Them drejtën. Ti eri çdo bëje për të shkruar një libër, tani ja ku kemi shembull konkret. Po nuk kam se shkruaj një libër që nuk do jetë real tek e fundit se. Ne bën për një libër. Jo, pra nuk ka lidhje se ti nuk mund të ndihesh asnjëherë ashtu, sado që ta provosh ose duhet të jesh në atë. Po jeri tani biri botës është nga ishte këtu, nga Amerika dhe ne po flasim nga atje. Ti mund të bësh shumë e famshme. Po, nuk më duhet fama kur unë nuk e kam një gjë të tillë. Unë do bëj diçka kur e kam. Deri në momentin që ti vendos që një vit rresht do bësh diçka ndryshe. Do të thotë që ai e kishte. Se ndryshe s'e bënte.
Kam përshtypjen se po. Okej. Okay. Okay. Ose do vazhdoj ta bëj se e ka shijuar, ku i di. Megjithatë libri ndodhet në librari tani, mund ta porositin në Amazon The Cross in the Closet nga Timothy Kurek. Sepse i bie pasaj që ti të ke shkruar një gënjeshtër të madhe për veten dhe nuk mund të jetë realiste ajo gjë e vërtetë. Ata dimë që në botë ka gënjeshtra dhe ka të vërteta. Mirë, ja, do gjejmë forma të kësaj natyre. Okay.